Në datën njëm djetë shkurt, besimtarët ortodoks festojnë ditën e shëmë vlashit. Në fshatin me të njëti nejmër, ndodhet manastiri cili mbarë shumë histori në lidhja me këtë shenëtor mrekulli bërës. Shumë njërës për gjatë shekujve më rralë kanë që tërpache, frumëzim dhe shërim, ma në të besimit të tyre plot shprese dashurit të egzoti dhe, dhe shenëtorët që kanë njëtuar si pas mësimeve të ti. I tili ishte dhe shumë vlashe, një personalitet i kohës, një rihuman që mjekon pa interes, por që ju përkushtua jetës shpirtërore duke shëruar edhe me fjalët e ti, me fjalët hujnore. Edhe pse regjimi i egër komuniste shkatroi këtë vend të shenjtë, nuk kreshtën sa i besimtar të ndryshëm për të lutur, duke rrezikuar edhe jetën e tyre. Pas rënies së regjimit, është rindërtuar një mjedis i ri në të cilin ndodhet një kishë, ndërtesa akademisë teologjike dhe një shtëpi fëmijësh ku strehohen fëmijët në nevojë. Edhe këtë vit, siç është bërë traditë për ditën e Shëmblashit, U Umblodhën shumë besimtar, jo vetëm të kryshter, nga qytetet të ndryshëm të Shqipëris, si Dursi, Tirana, Vlora, Berati, Elbasani, Lushnja, Divjaka. Rituali festiv u drejtua nga Mitropoliti i Fjerit dhe Apollonis, hirsia e ti, Nikola. Për qytetin e Dursit, këj manastir është një aset, sëpse të rejshmja vizitor, si brenda dhe jashvendit gjatë gjitë vitit.